Drejtor Osmani, një fitore e rëndësishme sot përballë një rivali direkt si Dinamo, si ndiheni? Shiko, normalisht është gjë e mirë kur arrin të të fitojë skuadra, ka shumë gjëra të mira. Normalisht siç është edhe humbja që ka gjëra të këqija, po mendoj që kemi arritur një nga objektivat që është vënë që në fillim, siç ka qenë pjesëmarrja që ne të jemi në në Final Four. Kjo është më e rëndësishme. Por kam dalë këtu Sepse siç e dini ju, unë respektoj çdo njeri. Dhe normalisht kam respektuar edhe mediat në, në, në Shkodër, pa përjashtim, kushdo që më ka marrë në telefon, por nuk më pëlqen që te puna që unë bëj, unë nuk para në momentin që jam vendosur drejtor nuk kam qejf as të jap intervista, as dal para televizioneve. Puna ime tregon gjithçka. Në momentin që unë s'bëj mirë, unë di ta marr çantën dhe nuk. Jam sot këtu para jush, sepse fola dhe pak me zotrin Çinari, kishte bërë një shkrim te Panorama, gjë të cilin nuk më pëlqeu dhe më duket, domethënë, e pavend. Pse? Një ekip që është ndërtuar, unë jam këtu para, është ndërtuar duke më dhënë lekët presidenti dhe unë kam ndërtuar një ekip. Një ekip është sot brenda objektivit në Final Four, gjysmëfinale të kupës. Më thoni ju, çfarë duhet të bëjë një drejtor sportiv? tjetër për të ndërtuar një një skuadër. Në rast se duhet diçka më tepër, unë e pranoj dhe nuk më duket normale që nga lojtarët e afruar aktivizohen vetëm dy. Sot shembulli i mirë ka qenë Repaj, edhe ndeshjen në Ballsh. Mund të nuk e di, unë po them që lojtarët emergjencë, shiko, një ekip formohet sepse shumë jo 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 unë e lexoj. Ti e ke dhënë shkrimin, ti e ke dhënë shkrimin. Unë them vetëm kaq. Shiko pak. Jo, ti jemi shumë. Jo, jo, jo. Shiko, jo, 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 nuk. Jo, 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 jo. Shiko. Po ta bësh drejtorin sportiv i bie do bësh me katër punë. Unë nuk bëj katër punë. Unë nuk jam as kameraman, nuk punoj as call center, nuk jam as gazetar. A? Në dijeninë time, më duket se nga këto tre, dy i ke të sigurta. Të lutem shumë, në rast se kini diçka, më godisni me fakte. Jo pa fakte, unë pranoj çdo gjë. Faleminderit dhe një. Jo, po ta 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 përfundojmë atë. Po. Ti the që je i kënaqur me paktën me renditjen deri më tani. Po je i kënaqur me lojën që është? Jo, jo, nuk shiko mua. Jo, unë thash me renditjen. Më bëre, më bëre një pyetje dhe unë nuk e përmenda lojën. Jo, po ta bëj pyetjen e dytë. Po pyet, je i kënaqur me lojën. Po më pyeti, okay, okay. Po i kënaqur me lojën dhe me rezultatin nga janari e pas? Ë, në punën që unë bëj, unë e kam përmendur, unë edhe të dal kampion nuk jam i kënaqur, do shikoj gabimet që kemi bërë gjatë rrugës. Normalisht si loja shumë gjëra ka që të lënë që ne duhet të bëjmë një analizë, duhet t'i shikojmë. Por nuk është nuk është e lehtë. Kuptoni, nuk është e lehtë. Edhe diçka të fundit, do të jetë Osmani në të ardhmen si drejtor i Vllaznisë, cila do të jetë e ardhmja e tij? Shiko, mua më mbaron kontrata dhe unë normalisht kudo ku kam qenë si futbollist, por edhe si drejtor sportiv, nuk është se më mban kontrata. E thashë edhe më përpara, në momentin që nuk e bëj punën mirë, marr çantën edhe ik sepse është është një qytet, është një është një qytet që merr vesh nga sporti dhe nuk të le që ti të bësh gabime shumë.